Total, setar, politik, profesor, vendi lirive dhe drejtore të ndaluara me kushtetut. Vendi që dhe pas shenjës së murit Berlini ekzekutonte dhe zvarriste në rrugë të qyteteve tona dhjetra të ri që synonin të arrinin botën e lirë. Zonje e zotri, të dashur qytetarë dhe qytetarë të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë. Sot, këtë ditë, në këtë fest, ne duhet të nderojmë, duhet të përgëzojmë, duhet të përqafojmë, më shumë se kur njëri tjetrin, sepse ne, me pasionin për lirin, me besimin tek magjia e saj, në 20 vite, kemi ndryshuar Shqipërinë më shumë se 20.000 vite tjera të marrëzbashku. Asnjë kom tjetër në rrugën e lirisë nuk ka ecur më shpejt se sa ne shqiptarët këto 2 dekadat e fundit. Sot ne jemi vendi i lirive të drejtore të garantuara me kushtetut, lirisë besimit dhe tolerancës shkëlqyrës fetare, lirisë mendimit dhe shprehjes së tij. Ne sot jemi vendi votës së lirë, zgjedhjeve të lira, vendi shtetit ligjor, demokracisë që funksionon, sistemi demokratik, sistemi vlerave më të mira njerëzore hyjnore, është vepra, është kryevepra e jetës sonë.